E, nardhë dini në emision, se ja fillon një emisioni 3. Shumë emisione 3 ja kemi bon Klan Kosova prej këti shtatori, prej këti sezoni. Din me të pyta, a i din krejt, a mund është mi thonë krejt emisioni që jenë Klan Kosova? Tash për tash nuk e di, a mund i mi thonë krejt me rand, po shumë isëm. Jo me rand, po e harunen, ja. Ndo është ta. Po është një liste gjatë, tani në shën krejt biseda, me thonë. Po, pa e harunen një është pa problem, me thonë. Vërtet, jemi të prodhu edhe ndo është ta vetëmi që kemi prodhim kaq masiv, po edhe po besoj që kualitativ për shikuset. Emisionet e reja, domethënë, prej shtatorit që kam fillu, e kemi këto menaxherin e ri, Champion Quiz, që u dhesh ti, është Pet Show, me Shuken e kemi, edhe Super Sfida, ja fillan, apo? A jo? Jo, Super Sfida, së shtë na. Apo, së shtë na? Aso dollë të na? Ja. Ok. Po, po vilën njëne. Në nasë edhe studio, ne kemi këtë që ata. Po vilën njëne. Në po kontribuim edhe për tjera. E, ta shka po vilën një emision e patë një studio impresive për cilës Ardini, ardë për një botë e këtë tjetër. Po, jemi shumë afer, apëse balë për balë me lezetin. Kërë për një botë krejt tjetër Ardini një studio impresive, në cilë në punu ka gjatë, është këjshi këtu me neve, ja përshë një studion. Në fakt të e një mashët e pare që pëzvolohen të studios, që të emisionin që fillon sënte në orën 21:40, quët një ndrimi natës për ndryshe, një paka shumë me kemë, ja u dhezën dhe dritat mra patje, mundemi me papajnë dhe sa klasim, në nështë të ma bukur për duket pajmja studios e sane. Kjo është ajo, ku do të kemi për trinet rresht, hane, marë të mërkure, që njësëm i sët, temat të ndryshme, tëftuar të ndryshme, në fakt për cilur, për në bushurat, bëshatin që e kemi pas, ne kemi pas seriale në termin, po kësaj radhe e kemi në bushurat dhe me një program vendor cilin, e përmendit që kemi shumë sene, kemi fillu, do tjetë një emision generalis në fakt, kekë me temat ndryshme sët, do të diskutojme që nësë është emision i parë për portalet. Apo? Ndër të tjera, edhe kemi të ftuar, ashtu si që edhe kemi biseduar, Sabri Fejzullohën, me të përjenisim, edhe Ermal Fejzullohën, cilët do të performojnë, sepse mrapa, këti monitorit zi që përshjet në dalje, dhe kemi edhe një skenë e cila është shumë e bukur që po besoj sonte kur të hapët dhe kur të shijet dhe sa performojnë këngëtarët të kuptohet edhe ideja e krejtësaj që në Europa. Po pëllion që shtë të studio përdo këtë avion. Po avion, përveç po pëllë të dhe batoni që shtë të avion. Po, edhe ndërku përveç bisedet që kemi në pjesën e partë të temave të ndryshme, do të kemi edhe pjesën e dytë me aktualitete, këngëtar, aktor, gjarje kulturore. 21:40 deri para orës fundit kër janë njësë. Edhe aty do të ketë edhe, është një rubrikë shumë interesantë, në fakt, jënë disa rubrika shumë interesantë, Liberté, të cilën vjen Libertas Pahiu aty, do të ketë një prezentim shumë interesantë, pas asaj është kutia, që musafirët e një natët më hershme, përgjigjën një disa pytje dhe transmiton të njësërmën, të dënë keka, po besaj, përveç kutis është edhe video selfie, kjo është një diska shumë interesantë që në tarmën edhe ty të presi me të pas pjesë të ninit me video selfie, ku se cili protagonist, sot e kemi Ylka Brada, njësër e kemi për producentën e programit të mëngjesit, Milot Hasimën, dhe da kemi edhe Fisnik Ismail, në kështu me radhë, kemi plot njerës të cilet, me cilet kemi kontaktu dhe për nga dërgojnë videot, edhe faktikisht ajo video selfie është një përmbledhje e jotja për shemë në këtë rast. Qëka dhe që dojmë e qitë? Po, ditore, qëka bënd të i gjatë ditë, si zgjorë, si vjenë, qëka hanë, qëka takorë, kur takorë, po edhe momentet, kanë shumë edhe pa kanë shumë në gjatë ditë, që se ndodhen. Mirë shumë, kjo është pra emisioni, promën e cilët e keni po, disa ditë tash, është një, ka qenë një loj tizeri, ashtu nga cmusi i vogël, nin, e keni po, në i në, se quëtë pra ndrimi. Po, edhe kërë kanë thonë pak si 9 inch nails, po shumë interesant që ka dojnë 9 inch nails, në ka të këtyme ndryshe, po në fakt, kërë e keni bojnë ndrimi natës, më ka dojnë pak shumë i gjatë, dhe që ka me bo, që ka me bo, po, shumë mirë. Në moment, më ka kujtu kënë nga e blerës, nun, që e ka, edhe,
ne unë dama e ka pasë, në ndrimi në atë, thamë, hajde, që ja bojmë ne. Kështë në gjithë dherë ka shërbi për këto, edhe për këtë logën e najmi. Mirë, emisionit do tjetë këgja kreative, ashtu duke dhe nga promët, që këni po mundet në shtatë regjia, me në nëshun njënë nga promët, pëshën e kështë do ditë, nini, dhe më thonë, janë disa promët kreative, cëllet i ka po. Po, ja, ku po të një pëj promove të Ninit. Hoppa! Dhe, kjo është pra emisioni më i ri në Klan Kosova, e televizori i Dinit që nuk po ndreqet. Po, edhe po, në regull. Besoj se, kjo është ajo që e kemi përgarit, i ftoj shikusit me ndjek Ninin edhe Klan Kosovën, edhe besoj që Ninit në tarëmën do të arri të ta bëj vendin e vetë në skemen programore edhe natyrisht që tjetë një dhe emisionet e përqyra ashtu si që ka Klan Kosova në përgjithsi. Edhe me këtë emision, faktikisht, për këtë sezon, ne jemi knap me rëndësimi që në këputan së në gjullë gjullëponën. Sa emisione, shumë kemi bëj emisionet Klan Kosova, shpesoj që juve do t'ju pëlqejmë me këtë skem të rej programore. Edhe ty mune me thonë, theje komën, që shtojnë break a leg, është thonje e teatrove angleze, kur ti dëshiran dikuj sukses, kur futët në premier të dramas, ose në premier të emisionet, i thuhet break a leg. Në më thonë, i pëqesh shepi bjen, theje komë. Theje komë, kjo është, se u që ditë diri, kërë e dhash theje komë, dhe që më dhështë. Thash marrë me gjepës tani. është tani të që i thuhet aktorve, para se mu fut në shfaqe, në skin, sidomos për premiera, pra break a leg. Faleminderit din, dhe njerë përthojmë break a leg.